Zoti Mësiu, duan dalim pak tek figura Ali Ahmetit, për dyshim një figurë simbol, po ai sa Arben Xhaferi është Ali Ahmeti, dy figurat më të njohura dhe më të vlerësuara shqiptare në Maqedoninë e Veriut, klasën skenën politike, por zoti Arben Xhaferi kishte tjetër nivel, sepse kishte edhe pjesën intelektuale, ndërkohë që zoti Ali Ahmeti është, le të themi, një luftëtar që ka luftuar për lirinë në vitin 2001 dhe më pas u kriju edhe BDI-a, partia që... Që realisht... Po, ndjes? Që tash lufta e 2001-shit i realisht i ndryshoj konstelacionet në Maqedoni, e ndryshoj pozitën e shqiptarve, dhe ajo është një fakt i pamohushëm. Fakti që zoti Ali Ahmeti është pjesë e politikës, ndonjëherë, si themi, motivon kundështarët e tij të ngatrojnë 2001-shin me veprimin politik. Po, pra, prandaj, a është momenti, sepse është e njëjta diskutim që bëhet edhe në Shqipëri për Berishën, momenti për të tërhequr, a është momenti dhe apo planifikon Ali Ahmeti tërheqjen e tij duke promovuar figurën e Artan Grupit, si pasardhës? Pra një, siç bëri Berisha me Bash. Tash, sa ka mund të kuptoj unë nga qëndrimet publike, zoti Ahmetit, ai nuk e bën atë promovim të individit ose pasardhësit. Vetë ajo, BDI është parti e cila është një institucion e mbi 20 vjetë, sigurisht procedura e lënjes pasardhësit do të jetë një procedurë pak më komplekse se vetëm fingimi i një personi. Ne e dim si funksionojnë shqiptarë, partitë shqiptare, ne e dim, për posë do gjëje, nëse lideri thot filani, ashtu do bëhet. Mendoj karakteristike zoti Ahmeti është se kapaciteti ti demokratik spaku këto 20 vitet e kaluar është vërtetu se është prezent, edhe me thonë nuk besoj edhe nga, gjithashtu edhe nga eksperienca e cila ndodhi Shqipëri, e pam, ne si shqiptarë, sa i procesi kur ju do të caktoni pasartë sinësine për sistemet feudaliste, nuk funksionone, nuk parapërqet edhe nga votuesi shqiptarë. Mendoj se Ali Ahmeti një periud, Ali Ahmeti mendoj se do të vendosë të rrigjet nga politika, kur rruga e integrimeve europiane do të jetë sistema ma institucionalizume, realisht, ndikimi i tij në pacifizimin e skenës politike shqiptare, në ulljen e narrativit të tensioneve, është për të vlerësuar, mos vend të them për shikuesit tuaj se në vitin 99 edhe 2000 para ngjarjeve 2001-shit, Maqedoni kishte edhe viktima të shqiptarët, kishte vrasje një palëzjedhje lokale, më kujtohet në vitin 99, më duket kishte edhe viktim në komunën e Sarajt, ashtu që ky pacifizim i narrativit politik është objektiv, edhe ajo është e pakontestueshme. Si do të ndodhë transferi, besoj se edhe zotja Ali Ahmeti është i vendishëm që nuk do të jesë pa kufi atje, po si do të bëhet ai transferi, mendoj se kjo lufte të zjartive me zotin Grupi nuk është pjesë e atij skenari. Mendoj se atë skenar dhe duhet të apresim edhe pa. Oke, duke ndalur, se po më pëlqen analizët që përbëjmë e figurat, dhe falemderit shumë për këtë biset shumë interesante, duke ndalim pak tek një tjetër krasim, si Adin Sela Taravari. A ishte i duri për të pasuar si Adin Selen, cilin po ashtu, për cilin kam një respekt maksimal, edhe si figur intelektuale, po ashtu gjithë shqiptarët e kam parasysh, kur themi si Adin Sela, gjithë kam parasysh momentin e dhunimit ti në sanë e parlamentit. Shqipa, them këtu, pa fatke si shtubën disa kompromise edhe mbrenda skenës politike, edhe shumë shpejt a i dhunim që ju bënda i zoti Selës u tërhoqën nga narrativi politike dhe diskursi politike. Është pakontestueshme roli ti politik, edhe në vendisimi politik, po edhe në dhanjen e një kahje politike, mos harrojmë gjatë sjelljes të ligjit për përdorimin e gjuhës Shqipe, mendoj se a i një nga ato që kishin në rol krucial për të sjella i ligj. Ato turbulimet e mbrendshme janë çështje të subjekteve politike zakonisht nuk du të përzihem natë, po roli i zotit Selës është natë drejtimi kontos, pako të stushë, mund mendoj se a i është pjesë edhe e ideologjisë të aliancës për shqiptarët, pavarësisht se nuk është më kryetar i të njëjtës, u pasua nga zoti Taravari, atë në bashkëpunëtor të vjetër, bile edhe gjatë të formimit e vendarjes të aliancës për shqiptarët nga Partia Demokratike Shqiptare, ishte një tandem i të dyve,
si do zhvilloj, mendoj se do të varet edhe çfarë ka kanë të marrin edhe çfarë modele do të marrin zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ma që unë mendoj se ai do të jap një drejtim edhe aliancës për shqiptarët edhe veprimit të saj. Pra nuk është tërhequr zoti Sela nga skena politike. Nuk është ende erët për të. Jo, që nuk është tërhequr, po edhe qëndrimi i zotit Selës është qëndrimi i cili miret parasysh jo vetëm nga aliancë për shqiptarët, po edhe skena politike shqiptare ma që unë. Domethënë, duke ndalur tek shqiptarët, tani shohim padyshim Jungosivar, Kenzon Taravari kryetar dhe padyshim disa komuna kanë kryetar shqiptar tyre. Ato që janë më shumë, kjo është më minimale, apo problemi qëndron sa janë mundësi që këta kryetar të komunave të bashkëpunojnë me qeverinë qendrore për të ardhur në ndihmë problemeve të përditshme të shqiptarëve, sepse nuk është politika e madhe problemi i përditshëm për Jungosivar, janë problem rrugët, ndriçimi, uji, dritat, pra gjërat që ju prekin ju përdit. Politika e madhe let merret në Shkup. Jungosivar në Tetov keni probleme tjera, qytetarët e thjeshta. Po. Mirë, tash ne një problem krucial e kemi largimin e të trive nga Maqedonia. Jungosivar ishte qyteti që kishte rramje më të madhe të popullatës rezidente, ndërmjet dy cenzuseve, mbi 35%, edhe ajo është problem serios. Realisht, kjo shumicë parlamentare nuk ka tregu animozitet ndaj bashkëpunimit me pushtetin lokal shqiptar. Pavarësisht a janë të opozitës ose të pozitës, po gjithsesi, se sigurisht punët më kollaj shkojnë kur edhe pushteti lokal edhe ai qendror janë të njëjtë provenience politike. Mendoj se leadershipet politike, po edhe në nivel lokal, duhet të tejkalojnë vetveten dhe për disa çështje që kanë të bëjnë me përmirësimin e cilësisë të jetës, të bashkëpunojnë në mënyrë më të madhe, po edhe vijnë edhe qëndrime politike në interes shqiptarëve, pavarësisht të orientimit të politikë, që nuk ka ndonjë shpesh. Ne tash handicapi mundet është se të dy liderët opozitarë ishin deri në bashkëngjitjen e aliancës për shqiptarët shumicës qeverisë, ishin udhëheqës të pushteteve lokale, edhe zoti Taravari, edhe zoti Kasami, si dy lider të opozitës, ishin në pushtetin lokal, tash ato normalisht se kanë qenë në atë dilemën, atë insistojnë për përmirësimin e cilësisë të jetës, ose të bëjnë korektiv të shumicës. Edhe ka qenë një balans interesant, mendoj se me bashkëngjitjen e aliancës në shumicën qeverisë, sigurisht disa procese për përmirësimin e jetës infrastrukturore të shqiptarëve në rajonin e Gostivarit do të përshpejtohen, por mendoj se nuk e kanë gjetë modelin si ta ndajnë interesin e qeverisjes lokale nga qendrore që do të jetë për përfitim për gjithë subjektet politike shqiptare. Se ndodhë që ndonjëherë të jenë në pushtet, ndonjëherë në opozitë qendrore, po pushteti lokal është ai i cili është, si të them, në kontakt drejt për drejt me qytetarët. Po. Do të Albert